Kisha shumë nevoj për të, Donaldi i prekur për vendimin e Trixës. Donaldi, një prej finalistëve të Big Brother VIP, shprehur shumë i prekur në dhomën e rrëfimit për mungesën e saj në Darkën me ish-banorët. I prekur ai tha se shpresonte që Trixa të ishte mirë edhe pse kishte shumë nevoj për të, sidomos tani në fund. Shpresoj të jetë mirë, mos të mërzitet, kisha shumë nevoj për të sot, sidomos tani në fund, ka thënë ai. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Beatrix vendosi të mos ishte e pranishme në Darkën që do të mbahej me banorët brenda shtëpisë Big Brother. Kjo për shkak të një shakaje të cilën ajo nuk e ka kapërdir dot. Thank you.